Alo. Alo, përshëndetje. Flas me Fionën? Po, përshëndetje. Ju telefonoj nga Crocher.al. Po. Ju keni bërë një preventiv në faqen tonë të website-it. Si mund t'ju ndihmoj? Po, në fakt isha interesuar, po shikoja postimet tuaja të Crocherës në Instagram. Dhe hyra në website, nuk e dinë nëse mund vjet një më shumë informacion se si mund prenotoj një Crocher. Patjetër. Do doni të lini një takim me një nga agjentët tanë? Po, patjetër. Atëherë, nesër ju presim në zyrën tonë në orën 10 të paradites. Okej, zyra ku ndodhet këtu? Jemi tek Bulevardi Zogu i Parë, pranë Union Bank. Okej, më vjen faleminderit, shihemi nesër. Mirë se vini. Mirë se vini në Crocher Tikal. Në cilin muaj dëshironi të udhëtoni kur jeni të lirë? Atëherë për ne më mirë do ishte gushti ose shtatori. Shtatori. Nuk e di kë mund na sugjeroni ju. Ajo që do ju sugjeroja unë është patjetër muaj shtator. Ka tarifat më të mira për kroçera dhe tarifat më të mira për fluturimet që do të bëni drejt Italisë. Patjetër edhe më pak fluks njerëzish është koha kur fëmijët nisin shkollat, kur njerëzit fillojnë sezonin e ri të punës, fillojnë projekte të reja. Prandaj nëse ju e keni kohën e përshtatshme për të udhëtuar, patjetër mund zgjedhim shtatorin. Atëherë ne po zgjedhim shtatorin duke qenë se na përshtatet më shumë me kohën tonë. Atëherë cilat janë itineraret që mund na ofroni për këto data? Në muajin shtator destinacionet përshtatshëm është Mesdeu. Ju dëshironi të vizitoni ishujt grek apo brigjet e Spanjës, Italisë, cilën preferoni? Ne në Greqi kemi qenë shumë herë, kështu që mendoj që këtë verë të zgjedhim Spanjën. Fantastike, ndonjë vend që duhet ta vizitoni patjetër edhe të jeti përfshirë në itinerarin tuaj? Patjetër, Barcelonën. Dhe Palma de Mallorca ne kemi pas gjithmonë ndër çkaim. Edhe Palma ishë, fantastike. Mendoj që e kam anijen e duhur për ju. Them shpesh, por nuk kemi qen kur me crocher dhe nuk e dim se si funksionon. Kështu që donim dinim pak a kemi shoqërues, kabinat, ekskursionet. Në fakt, udhëtimi juaj është individual, nuk është i organizuar në grup dhe si tjë, nuk do të keni një person që ju shoqëron ju hap pasati, por në momente të ndryshme të udhëtimit tuaj do të jetë një asistent që do të jetë duke ju ndihmuar ju, qoftë në pjesën e transportit nga aeroporti në port, qoftë edhe në akomodimin tuaj në crocher. Dhe në fakt çdo punonjës i crocherës është aty për t'ju asistuar me çfarëdo lloj pyetje apo nevoje që të keni. Ne patjetër që do donim një kabinë me pamje nga deti. Keni disa mundësi zgjedhje për kabinën tuaj, fatmirësisht në datën 16 kur ju do të niseni, kemi në dispozicion gjitha llojet e kabinave, pra ju takon ju. Katër kategoritë e kabinave që mund të zgjidhni janë e brendshme, që do thotë një kabinë vendosur në korridoret e brendshme të anijes dhe nuk ka pamje nga jashtë. Kategoria tjetër është kabina jashtë me dritare, e cila është e pajisur me një dritare e cila nuk hapet. Avantazhi është që do të keni patjetër dritë natyrale në kabinën tuaj. Kabina me balkon është një nga zgjedhjet më të mira që mund të bëni, sepse do të keni balkonin tuaj ku mund të shijoni kafen e mëngjesit apo edhe një koktejl gjatë muzgut, do të keni tryezën me dy karike ku mund të relaksojni dhe të shijoni më shumë lundrimin. Ne jemi pak pije dashës, po çfarë paketash për pijet na ofron? Ajo që ofrohet në bordin e MSC-s është një paket all inclusive që unë do ja sugjeroja patjetër, që përfshin paketën Easy Drinks.
është 203 euro për person, por ju ofron një paket pijesh pa limit. Që do thotë ju mund të konsumoni koktejl, birë, verë, çaj, kafe patjetër, mund keni ujë në çdo moment, edhe çdo pije që ju preferoni pini gjatë ditës apo edhe në mbrëmje, pa limit, nuk ka një numër të përcaktuar edhe ti jeni të shetë që keni gjatë të paguar këtë paket dhe mund të konsumoni në bare, në restorante, edhe në çdo ambient tjetër të anijes. Siguracion shëndeti kemi nevojë që të presim? Në rast se disa ditë para udhëtimit tuaj ndodh diçka që ju ndalon që të shkoni në kroçer, atëherë është siguracion sigal që ju mundson dhe ju mbulon 80% të pagesës që ju keni bërë me kroçer.pl. Patjetër keni të përfshirë shëndetin e udhëtim, çdo emergjencë mjekësore që mund t'ju ndodhë në udhëtimin tuaj dhe një siguracion për bagazhet, humbjen apo vonesën e tyre. Kam dëgjuar që në bord paguhen dhe bakshishet, por nuk jam shumë e qartë te kjo pjesë. Në të gjitha anijet e kroçerës, klientët kanë një detyrim ndaj kompanisë për të paguar një bakshish apo një taksë shërbimi, e cila shkon për punonjësit e kroçerës, ata që ju pastrojnë dhomën, ata që ju shërbejnë në restorante apo në bufet. Kostoja saj është 10 euro për person të rritur edhe 5 euro për fëmijë në ditë. Kjo taksë është e vendosur nga kompania dhe ju duhet ta shmirni atë në fund të kroçerës suaj. Si funksionon udhëtimi dhe nga do të nisë? Nisja juaj do të bëhet në mëngjes, që ta keni ditën parë dhe të keni mundësi që të mbrini orën e check-init në terminalin e anijes. Do t'ju organizojmë fluturimin nga Tirana në Gjenova. Dhe avantazhi juaj është që aeroporti Gjenovës është vetëm 15 minuta larg nga porti Gjenovës. Megjithatë, do të keni agentin e MSC-s, i cili do t'ju presë në aeroport dhe do të jetë shoqëruesi juaj deri tek ania. E njëjta gjë do të ndodhë edhe ditën e fundit. E patjetër, gjatë gjithë kohës që ju jeni në bord, çdo punonjës i kroçerës është asistenti juaj personal. Konfirmimin e kroçerës suaj do ta merrni sot ose gjatë ditës së nesërme nga kolegët tanë, që do të merrni me konfirmimin e kabinës suaj dhe rezervimin tuaj, ndërsa biletat e kroçerës do të lëshohen nga MSC-ja 6 deri 7 ditë para udhëtimit tuaj, kështu që ne do të vazhdojmë të mbetemi në kontakt. Ndërkohë duhet të procedojmë me nënshkrimin e kontratës.